Partin Demokratike. Mirë, i rikthemi edhe një herë raportimit të kolegës Gjensila Kodra në Lushin. Gjensila, u shkëputëm pasi ndoqëm drejt për drejt një deklarat të dy përfaqësuesve të koalicionit Shtëpia e Lirisë nga Vora. Tani jemi në Lushin sërish, jemi bashkë në të rjetë drejt për drejt. Atëhere, edhe njëherë tjetër të lutem për ndërcimin e të dhënave nga bashkia e Lushnjës dhe nëse ka incidente na e bësh publike, lutem. Po, duke ju referuar të dhënave të marra në disa qendra votimi, në fakt deri më tani nuk ka pasur incidente të cilat mund të janë raportuar ndaj këtyre qendra votimi apo përplasje mes komisionerësh, paktën deri në këtë moment që ne flasim në disa qendra të ndryshme votimi në të gjithë bashkinë e Lushnjës, por nga ana tjetër, duke ju referuar tashmë të dhënave zyrtare nga KQZ në qarkun e Lushnjës, në bashkinë e Lushnjës, janë deri në orën 13:00, pjesëmarrja e votuesve është 24.07%. Në fakt në këtë qark, në këtë qytet, të drejtën e votës e kanë 104.249 votues, në fakt nga të cilët janë 2.600 qytetarë të cilët votojnë për herë të parë. Në të gjithë bashkinë e Lushnjës janë 157 qendra votimi dhe vetëm në qytet, në fakt janë 65 qendra votimi dhe pjesa tjetër janë të ndara në fshatrat apo njësit administrative që përmbledh ky qark. Deri më tani nuk ka pasur paktën të deklaruara, mund të themi, apo të raportuara përplasje mes komisionerëve në qendra votimi, por kandidati nga koalicioni Shtëpia e Lirisë në momentin që dha edhe votën e tij, mund të themi, Elton Bano, pohoi se ka pasur të dhëna të fotografuara dhe të filmuara, se në disa qendra votimi, kryesisht ato në fshatra, ka pasur përfaqësues të administratës apo punonjës të administratës sipas zotit Bano, që kanë intimiduar qytetarë të ndryshëm për të votuar zonjën Sefa, aktualisht edhe kandidate për kryetare bashkie apo kryetare bashkie në detyrë pas arrestimit të ish-kryet bashkiakut Fatos Tushe, por që sipas Banës, stafi i tij është duke përgatitur edhe një padim, mund të themi, apo një kërkesë që do ta depozitojë në prokurori. Nga informacionet që un kam pasur deri më tani nga organi akuzës në qytetin e Lushnjës, ende nuk është dorëzuar një padje të tillë nga kandidati apo nga stafi i tij, gjë që sipas Banës kjo gjë do të ndodhi në orët në vijim. E kuptoj. Ndërkohë, gjeni sa i përket kandidatit Partisë Demokratike Indrit Sefa, i cili nuk ka mundësi të votojë për shkak se vendbanimi i tij nuk është në Lushnjë, por është krye qyteti. Është sot ai në qytetin e Lushnjës, a ka bërë një deklaratë për mediat? Në fakt, unë kam mundur të komunikoj me zotin Indrit Sefa, nuk është paktën deri në orët e mesditës që unë kam mundur të flas me të, nuk ishte në qytetin e Lushës, nuk ka pasur një, ishte në qytetin e Tiranës, në fakt për arsye familjare, nuk dihet nëse do të ketë në orët në vijim një ardhje, mund të themi, në qytetin e Lushës, aty ku ai garon në siglën e Partisë Demokratike, si kandidat nga radhët e Partisë Demokratike, apo do të ketë një deklaratë të tij, duke qenë se nga dy kandidatët e tjerë që janë edhe kandidat për kryetar bashkie në qarkun apo në qytetin në bashkinë e Lushnjës, ka pasur një komunikim fakt për media, një prononcim për media duke bërë thirrje qytetarëve që të votojnë në këtë ditë. E kuptoj. Ndërkohë, sa i përket denoncimeve dhe akuzave të Elton Banos për intimidim të qytetarëve nga punonjës të administratës, a ka patur reagim nga Eriselda Sefa, cila është kandidate e Partisë Socialiste, por edhe që deri më sot ka drejtuar bashkinë e Lushnjës, a ka patur një reagim nga ana e saj? Të paktën deri më tani nuk ka pasur një reagim zyrtar nga ana e Eriselda Sefës, kjo për shkak se edhe reagimi i saj i parë që i bëri dhe thirrje qytetarëve për të qenë pjesë dhe për të votuar në këtë ditë zgjedhjesh, ka qenë në orën 9:30 nga Fjershega, aty ku në fakt dha edhe prononcimin e saj në momentin që ka votuar, ndërsa një orë më pas ka qenë edhe votimi apo edhe deklarata e zotit Bano kundrejt akuzave të përcjella ndaj palës tjetër. Mirë, Gjeni, të falenderoj edhe për këtë raportim të radhës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.